anirado ne kawendi. Merë mujtë dyra ti bëri besniku, latë të en hapur dhe në lojiku. E mora fjetore, bëbo që të ledzoj, në që të fjallë të shkuar mungo nga shkuar, për një shkuar që ti se vë, fjalla mik, bëtik, të bërë kështu more besnik, a e thuet miku tit, shipa shika dhe më keq, për një bërë që ti heq, fjalla bujk, bëtuik, që të nikon përshme lot, do të flasë, po që të thotë.